tjetër. Ne kemi mësafirin këto donar zeqirin, një tem dhe vërtet që nuk diskutohet shumë të na, shumë kompani nuk e kanë personin për gjatës për burime njerëzore, po diskutohet shumë në një mënyrë tjetër, ike e punëtorve, ike e punëtorve, përmisimi kushteve të punës për punëtor, jo vetëm paga, po dhe kushtet e punës, knasia të në punë, për se të asuje dhe ndodh ikja e profesionistve në shtetet përndimore, jo veç përshka këtë pagës. E, për me përmisu kushtet në punë, për sistemim matë mirë të punëtorve, janë personat përgjas për burimet njerëzore, si që kemi edhe këtu teritorin ekzekutiv të HRB Donart Zeqirin. E do të flasim edhe për digitalizimin e burimet njerëzore, po më fillim për burimet njerëzore. Pse nuk jepet qashë rëndësi burimeve njerëzore, a ka me të ashtu me të vjetërën, hajtë se punëtore i vynë, vesh rruga edhe kushtë tjetër? Definitivisht dhe të shumisa e kompanive që kanë podat, departamentet e burime njerëzore ma shumë e shohen si kushmenzime, sa ta që e shohen si udhërëfyse, udhëzuse në kompani. Që ka është pak problematike është dhe që nuk ka pas ose akademi ose trajnime specifike ku njerëz janë trajnu për burime njerëzore dhe që janë zhvillu në këtë drejtim, ma se edhe që ato njëri që kanë fitu në akademi të ndryshme i kanë zbatu në kompani të të kuve që në të pënuar. Për fënë ka, zakonisht, më mduket që njerëz që studiojnë financat edhe që i krym punën e financave në kompani, një farë mënyre ju gjuhët edhe puna e burimeve njerëzore? Zakonisht, që ka bëhet është paka shumë ajo, mi përët ka shumë që përmire në të pjesa e juridikë, do të jenë jurisa, një ojnë paka shumë kontratat edhe masi i fokusohen të pjesa e saj. Që ka duhet me pas, cilë është profesionin si pas mendimi tem që duhet me qenë në një HR menager i burimeve njerëzore i mirë, është duhet me ditë procesit të menagjimit të burimeve njerëzore, duhet me njofë të pjesën e legislaturës. Nuk do me thamë me njofë ligjet në përgjithësimi, mirë, për kur të vynë ty me ditë ku më orientu në cilin klauzol që mu bazuni në ligje specifike. Në këtë segmentat ka pas shumë gecë në shumicin e kompanive vendore në Kosovë, nuk është i kanë marë shumë për bazë, masë edhe ku nuk ka pas shumë për bazë, masë i kanë pas i kushpenzime, ka mujtë ka kryu shpenzime të mdoja për kompaninë, parë të nëjtë dhe edhe nuk ka pas dhe persona adekuat në HR kompaninë. Qështë e kështë e binë një biznes, sa duhet me qeni madhë biznesi që me pas një person përgjats për burime njëzore? Qështë e binë një biznes, a e pagun vetën një staff? A e pagun, dhe më thonë, a e, që shme thonë, a e nëzër vetën, a e nëzër vetën, vasë, së ku këtë e ke fjolla, a e nëzër vetën, rrogën e vetë një person përgjas për burime njëzore në një kompani, me letësimin e punës që e banë. Definitivisht, në kushtë normalet, një kompani që ka ma shumë se 50 motor, du të me pas një gjarë person specifik. Pse du të me pas një gjarë person specifik, parës ju se du të me delegu punë, du të me bo përshimet të sakte venë pushimet, marrin e punëtorve, vakumet, sa ka nevoj për punëtor, kushtet e punës, gjitha këto? Të na në Kosovë është pak një problematik, për asyje se nuk e din saksishme që ka merë dhe e gjarë. E gjarë që e gjarë e ka dhe tri funksione. E gjarë, human resources, anglisht të ka... Po mundohem e gjithmonë me... HR, kur e përdorin, HR, që i bjen shkurtesa... është human resource. I bjen për burime njerëzore, human resources. Tash më nëshme përdor HR, e dim që është. HR e HR do të datë në tri roli, është ka rolin strategik, administrativ, edhe në rolin operacional. Shumë pak të nga bëhet strategik, shumë bëhet administrativ edhe operacional. Funksioni kryesore e HR dhe me qenë ma shumë strategik. Strategik dhe me pa vizionin kompanijës, ku pëtëm kompanija me vëzhvillu, me kriju dhe strategik të ndryshme. Në Kosovë ka shumë pa kompanijë dhe që kanë strategik të HR-it. Qa strategik e HR dhe të është që e parashë zhvillimin e kompanijës në 5 vitet e ashme, në aspektin e burime njëzorë, në aspektin e zhvillimin të përgjithshëm të kompanijës. Ngritjet kapaciteteve, zhvillimet të ndryshme, marsisht për profesionet të ndryshme, që kjo është fusha e përgjithme që ku duhet me fokusu e gjari. Të na fatkeqish, dhe të shumica bazohë në administration, dokumentacione, kontrata, vendime, shtypin e këto, dhe që arghen shumë kohë e energji, edhe dhe të pjesa e operation, ditorë që nuk ishë varë për pajpo, po mos me hargju shumë kohë në to. Që kjo ka qenë ideja e digitalizimit të burimeve njerëzore në përgjithsi, për nësysh se me liru personat përgjithsi në kompani, që ato dhe strategjit të kompanijëve në të pjesa e gjarët edhe me zhvillu kompanijët në përgjithësi. Pra mos me hargju kohë të marrë në procese administrative, që dhe që marrën kohë e energji, po nuk kujapin produktivitet në kompani. Qysh duke të digitalizimi? Dhe përthonë, organizimi i pushimeve, kontratat,
organogramet, këtë këto i digitalizohen, qysh, ka i bjen më digitalizu këto? Është pyetje shumë e mirë, pasi se shumë njerëz e keq kuptojnë digitalizimin. Po, asnjë kompani nuk mundet me bëj digitalizim të proceseve të burimeve njerëzore, përderisa nuk ka një strukturë të kompanisë. Pra fillimisht do të pasi strukturë të kompanisë, një organigram, rregullore të brendshme specifika që ti veç i ki të gashme, asnjë çfarë mundesh me digitalizu. Digitalizimi çka përmban atë përmban prej momentit kur ti e fillon një kompani, strukturimin, përshkrimin, delegimin e sakt të punëve, e organizon përgjithësisht në parvoqen e mëna kompanisë, mëse dhëtë i menagjon komunikimin në mes veti, komunikimin në mes tapin njoftimet, ndarjen e detyrave përgjithësive, menagjimin e dosjeve digitale, kontratat të punës, paga, dhe gjithë ka në formë digitale. Pra, me një fjallë, për kur ti e hap një konkurs për punë, e merë kontore në kompani, gjithë procesi me menagju sot performansa, pushime, vendinat. Këjtë rrugët, të më thonë. Është një loj historiku, ku ti masaj e zhvillon në sistem. A qëka është me keqe e mundshme, është që shumica kompanive bazohen të pjesa e Excel-a ose Word-ave, masaj dhe qëfarë të virusi i vogël dhe që mund të me ra, masaj ato mund të me shkatru si dokumentacione. Digitalizimit ta mësën që është cloud-based platform, ku ti i fut dhanat të dëshënimit specifike në që ato, masi i menagjën gjitha gjithë kohës, edhe nëzirë raportet të mira. Të thonë, platformë që është në internet, të më thonë cloud-based, në re, i thonë zakonisht në gjuhën angleze, gjitha këto shënimet që i përdorim na sot, për shambull për çdo ditë, e përdorim për shambull Google Drive-in, e përdorim Microsoft-i e ka gjithashtu një shërbim OneDrive, ashtu diçka që e përdorim që i kemi këtë informatat dhe folderat dhe harddiska, mos kemi në kompjuter që asë shumë, ka dhe kompjuterat që s'kanë fare harddisk mrena, hapsin, shumë pak hapsin, po krejt i përdorim diku në internet, në ether, që që kemi thonë këtë nëherë, dhe mundu me pas qasje dhe janë të nuk mundën mi prejk virusat. Të më thonë, kjo është digitalizimi burimi në vezore, që me pas dhe informatat të sigur të diku në server. Dhe siguria është të shumë e moa, pra që sa tash janë zhvillu të teknologjit të ndryshme, ku dhanat ku hostohen në cloud-based platforma janë të sigur të dhe nuk janë të qashme për personat ose palët e treta në këtë razat. Janë të qashme vetëm prej anës të kompanis për nevojat e veta specifike. Pak nacisë së punëtorëve, gjithë kanë botë o kanë ndodhë kjo. Të më thonë edhe në Sheba, rinia edhe personat, të më thonë, nuk pojnë të knashën mu veç me, mas pari së pojnë të knashën as me rogë, po e kanë edhe një kërkes më të madhe për dignitet në punë, edhe pelojnë punën më të madhe edhe pse nuk kanë të ardhën atjera, veç përshka këse nuk trajtojnë dignitet që më punë, po edhe përshka këtë pagës, po kemi shumë levizje, dyndje, prej lindjes në përëndem. Dhe më thonë, kemi Evropian që shkojnë në Amerikë, kemi Balkanas, të më thonë, prej njeve që dalin në Gjermani edhe në Britani, kemi frikë prej ikjeve të ndaja, aplikim shumë të madhë për vizat punës, tash me liberalizim dhe me vizat që i ipën për njerës për me gjetë punë, kemi rrezik shumë të madhë të më dhënë të mbetjes pa punëtor. Shumë biznese pa ankohen që nuk kam punëtor, përshojmë edhe gastronomia që është shumë e zhvillume në Prishtinë, që kanë dalë edhe në vetë shërbim, më dhënë pa kamarier punojnë, veç me banakjer. A ka rol të madhë në mbajtje të punëtorve të knaqën, edhe të mbajtjeve në Kosovë, populatës, edhe personat, fusha e shërbimeve, e burimeve njërzore? Definitivisht ka rëndësi, mirë po me hapin në kufi dhe me liberalizimin e këtë, levizjet është janë veç një proces normal që ka me ndodhë në gjithë vend. Pse për këtë Kosovës, me thonë që është gabim i dy anshme, e prej ka ona e kompanisë dhe ka ona e kërkusëve. Pra syu se punëtorët ka njerë nuk është që e marrin shumë seriozisht punë, se e bëjnë punë veç sa për me fitu një detyrë specifike, por nuk është që e dojnë punën që e bëjnë. Po, si kushti parë që për me ka një knaqën një punë, se për me zhvillu diqka do me qenë i knaqën nëse me dash punën që ti e bëjnë. Po. Të nënë Kosovë, dhije që shumisa fakultetet janë ekonomikë dhe juridikë, mëse nuk i ku mu zhvillu dhe është pak specifike. Mirë për televizjet kanë me vazhdu dhe nuk kanë më ndalë. Sa për këtë Kosovës, është e vërtet që kanë me pasë kriza, për asyje se nuk e në trajtu dignitet shumë, nuk është që kanë marë qështojnë vëmendje në nevojshme. Punëtor. Edhe punëtor për për nganës kompanisë, për asyje se shpesher dhe të një pronar që është pak i me që mësë dhe që dëmë e zhvillu kompaninë në vetë dhe të nuk shpërndonë në energi toksike me mëngjes. Pro, kur hinë mëngjes, jem rrallë shumë, nervazët, nuk din që ka bëhet me punëtorët e vetë. Kërën atmosferë të keqe. Kërën atmosferë
të keqe toksike, pra e për, që është shumë e rëndësishme është që duhet me pasi komunikim më të mirë me punëtorët e vet, duhet me ju ofru ndihmë specifike kur ata kanë nevojë. Pra shumë e rëndësishme çështi e bën punëtori më në kompani. Nëse ti e bën punëtor më në kompani, mos pritet që kene pas produktivitet. Mi po them prap, kthehemi prap te digitalizimi, si çka na mundson neve digitalizimi është me e shumë me nda e gjar burime njerëzore prej kapitalit njerëzor. Okej. Shpeshtojnë kur dallimi mes burimeve njerëzore dhe kapitalit njerëzor. Kapitali njerëzor janë njerëz që janë të përgatitur dhe e njohin proceset në një kompani specifike. Njerëz të vlefshëm. Njerëz të vlefshëm, do të thotë që i njohin gjithë procesat të nevojshme, edhe kompania masi mund të përdorë ose mos thonë përdor, po me vendos personin specifik në pozicion specifike ku mund të kryejë ato punë specifike që janë të deleguar ose që janë të nevojshme për çat proces. Ndërsa burimet njerëzore janë njerëz që janë të kanë aftësi specifike, mi po mundën mu trajnu specifikisht masaj për ekstra njohuri kur ju vyn kompanive specifike në në përgjithësi. Juridit kapacitetet. Pra, çka është shumë e rëndësishme sot për me ditë në trendet e përgjithshme, është me njohë dhëtë kapitalin njerëzor dhe burime njerëzor. Pra, mëna kompanisë sonë dhëtë me ditë që ki kapital, që ki vetëm si e gjarë, që me mund me rritë produktivitetin në kompanisë në përgjithësi. Për fund, përmendëm digitalizimin, ti e drejtor ekzekutiv në HRB. Çka, do të thonë, është kompani që merret vetëm me burimin njerëzor? Na si kompani do të kemi zhvilluar, kemi po digitalizimin e burimit njerëzor. Kemi një sistem është cloud based platform, është HRB management, ku do të bëhet menaxhimi gjithë proceseve të burimit njerëzor përmes sistemit tonë. Të marr parasysh do të që kompania që e marr deri tash me rekrutim nuk është e kanë ofruar kushtet të mira ose kushtet dhe sa zgjedhje të mira për rekrutim. Ne kemi zhvilluar një platformë që thirret HRB Jobs, ku çka të ndihmon ai dhe është që punëkërkues mund me digitalizu CV-n e vet specifikisht. Po. Edhe më pas në momentin që një kompani dhe e hap konkursin e vet, dhe i vjen notifikimi specifik. Do të thonë ju mundeni me shërbys si agent të punëkërkuesve. Në familje e kemi zhvilluar sistem që më kanë vetë sistemi është agent i ndërmjetësuesve. Na si kompani nuk merrem më shumë me ndërmjetësimin, do të po sistemi që ka bën atë krijohet juzeri punëkërkuesit, krijohet juzeri kompanisë, nëse kompania do të hap një konkurs specifik, punëtor specifik që e lidhë me çdo kurs të kërkesa dhe të marrin një njoftim specifik, pasi ai nuk ka nevojë me bë aplodimin të CV-së së këtoj, si thonë apply dot, e çon kishin me të vetë kompanisë, pasi kompania ka më lehtë me zgjidh procesin e rekrutimit. Të mëdhoni ju kërkoni punë, hyni në aty HR jobs. Jobs. HRBE Jobs, do më dhëmë BEE JOBS, e gjeni lypni në Google, ju del HRBEE Jobs, JOBS, edhe aty mundeni me shti CV-në e juj, me punu, edhe kushdo që ka nevoj për, do më dhëmë, për fushën ku ju punoni, për punëtorë si ju, atër e shem me njëherë dhe mundet mjë thirë në intervistë. Mirë Donart, falinderit shumë, tem shumë e thellë, nuk patëm shumë a shumë kohë, po çka, mos mbetet diçka pa thonë? Jo, po e gjore që e gjore është temë relativisht shumë e rëndë të diskutu, ka shumë procese që mundemi të diskutu, ju po për shkak të kohës shkurt, që kjo ka pak a shumë çka e prekëm të pika që janë kryesore për që duhet më njoft kompanitë se do të më zhvillu në përgjithësi. Nëse keni më shumë se 50 punëtorë dhe keni ndonjë biznes, besomni se kompas, kom marr pjesë edhe në menaxhment të në kompani të mëdha edhe në kompani më të vogla, besomni që pozita e personit përgjithas për burimin njerëzore e pagun vetveten. Domthon e nxir vetveten se organizohen shumë a mirë personeli edhe pushimet i marrin ma me regull, në respektohet ma shumë ligji, jënë ma të knashëm punëtorët, edhe me paga, edhe me kontrata, edhe me gjitha ato procese, edhe me trajnimet që ju bonë atyne, kështu që ja vlenë me pas dikom për burime njerëzore në kompani, se ju kthehet shumë fesh, të më thonë edhe me knaci të mundolve edhe të mos ike të tyre në vendet e tjera. Faleminderit edhe njerë. Li për kohën. Donart. Dhe kjo ishte e tëra shikues të do.